Me që të dashur gjatë muaj të torë do të ketë ullje të disa qmimeve e në disa sektorë të ndërtim të rrisë, ku punojnë edhe shumë shqiptarë, do të rriten edhe pagesat minimale për një urë punë që është një lemë për të timia. Por, fillëm ju shtju them se në të torë do të njoftoj detajisht me datat e futjes në fuqi të ligjit të ri për punëtorët e huaj, që ka të bëj me kartën e shansave dhe me kartën blu për punëtorët e kualifikuar në ratë të parë, me regullat e reja për bashkime familjare dhe bashkime me prindër ku përfshihen edhe bashkimet me prindër të bashkortit apo bashkortës, me regullat e reja për njohjen e diplomave, me të drejtat e azir që të punojnë e tjere tjere. Në të torë, do t'ju njëftoj detajisht edhe me regulloren për Balkanin përëndimor, sepse si pas kësaj regulore që do të futet në fuqi në vitin 2024, do të dyfishohet numri i vizave për punëtor pa kualifikimeve, por për fatë e keqë kujdes. Më duhet të theme njëherë se si pas informacionave të fundit, kjo regulore nuk do të futet në fuqi me 1 janar të vitin 2024, si që është thënë më parë, por nga mesi i vitit 2024. E në të torë do të trajtoj edhe projekti gjeneri për shtetsin dhe dy shtetsin, sepse së shpeti pritet që ky projekt ligj i miratuar nga qeveria, pra projekt ligj të nxirret për debat edhe në Bundestag e më pas edhe në Bundesrat me shpresë se sa më parë do të shndrohet në në ligj. Pra edhe një në ditën e vijim do të përpiqem t'ju njoftoj një nga një dhe sa më sakt me të gjitha këto gjëra sepse shikuar nga pyetjet tuaja interesimi për këto çështje është, është vërtet tepër i madh. Nda ju ftoj edhe njëherë të abonoheni në kanalet e mija dhe të shpërndani këto informacione, sepse vërtet më duke në interes. Ndërsa, sa i përket në gjarjeve të tjera që autoritetet Gjermana ka përgad... kanë përgatitur për muajnë të torë, do të ketë edhe disa ndryshime në rëndësi. Por, fillimisht, në të torë do të ndjek me vëmendje naturisht të gjitha seansat e bundestagu dhe do të njëftoj me të gjitha ndryshimet eventuale në veçantia to që kanë të bëjnë me të huajt. E ajo që dihet është se me njëtë e 2023 pritet të ulen qmimet e gazit. Ekspertët e kanë logaritur se për ngrohin e një shtëpije një familjare, për shambu, në vit do të mund të kursehen deri në 130 euro, por kjo varet naturisht edhe nga shpenzimet e gazit nga sasije shpenzimet. Me 20 e do të përfundoj afati për ndihma deri në 2.000 euro për ngrohje. Për këtë mund të interesoheni tek ofertuesit tuaj për ngrohi nëse nuk e keni bërë deri tani. Në tetor do të rriten edhe pagesat minimale për disa profesione ku punojnë edhe shumë shqiptar. Pagesat minimale për punëtorët me skele do të rriten nga 12.85 euro në të paktën 13.60 euro. E cent. Ndërsa për mjeshtrit e qative, pra punëtorët që punojnë në vendosin e kulmeve Pagesat minimale për një orë punë do të jenë 21 euro e 12 cent. Me datën 2 dytetor, pra sot, skadon afati për deklarimin e tatimeve për vitin 2022. Pra, nëse e bëni vetë deklarimin e tatimeve, këtë duhet të bëni me njëherë. Por, kjo nuk vlenë për ata që deklarimin e tatimeve e bëjnë për mes kërshiltarve për tatime, apo, syqë quhen në gjermanisht, shtoja berate, apo dhe shoqërive të ndryshme që quhen Lon Shtojer Ferraj, sepse këta persona mund të deklarojnë tatimet e tyre të vitit 2022 deri me 31 korrik të vitit 2024. Deklarimi i tatimeve me kohë dhe në mënyrë sa më profesionale është vërtet tepër më rëndësi, sepse kështu mund të ktheheni bukur shumë para. Ndërsa unë në një prej videove të tjera do t'ju njoftoj edhe me mundësin e kursimeve gjatë deklarimit të tatimeve, sepse kam biseduar edhe me disa ekspertë. Gazeta Wall Street Journal për të ditur se në të torë do të rriten pagesat për personat që paguajnë në internet me kartelat Visa dhe Mastercard. Por kostot, si pas të gjitha gjasëve, do të rritën vetëm në shtetet e bashkurat e Amerikës, që do të thotë se në Europë nuk do të ketë ndryshime të mëdha që është një lajm i mirë për ata që jetojnë në Evropë. Lajmet e këqija në tetor do të vinë për përdoruesit e sistemeve kompjuterike sepse Microsoft Teams më nuk do të jetë pjesë e paketave Microsoft 365 dhe Microsoft Office 365. Sistemet në të armën duhet të blehen ekstra, por këtë e dinë mëse miri ata që i përdorin këto sisteme dhe që janë ekspert. Kujtës edhe për përdoruesit e telefonave të vjetër, telefonat Android të versionit 5.0 së shpeti nuk do të mund të përdorin më shërbimin WhatsApp, por për këtë do të njoftoheni zyrtarisht edhe nga kompania Meta. Informacione interesante ka edhe për pensionistet. Personat e lindur në vitin 1957 e më herët mund të dalin përfundimisht në pension të plot nga data 18. 2023. Në pension të regull të plot, pra mund të dalin edhe personat e lindur në vitin 1959, nëse kanë paguar në sistemet pensionale 25 vjetë. Për studentët do të ketë një ndryshim aspekt të këndshëm, studentët që manë kredi për studime në bankën KFV nga data njëtetur 2023 duhet të pagua një norm interesi prej 8,79% e norma e futur me një prill të vitit 2023 ka qenë 7,55% sa i përket ngjarjeve politike, për ne më e rëndësishmja do të jetë natyrisht gjendja në Kosovë dhe zhvillimet rreth Kosovës në veçanti pas sulmeve terroriste atje. Në Tiranë do të mbahet takimi i procesit të Berlinit ku priten edhe liderët e të gjitha vendeve të Ballkanit Perëndimor. Në veçanti do të jetë interesante për shkakun të shihet se si do të pozicionohen edhe krerët e Kosovës atje, krerët e Shqipërisë dhe Serbisë, pas sulmeve terroriste serbe në veri të Kosovës dhe vrasje së një policit, policit Afren Ponjaku, si dhe katër sulmuesve terroristë. E në këtë takim do të jenë atërrisht edhe përfajsuësit e bashkimit e Europian, përfajsuësit Gjermanisë, Fransës dhe shumë vendeve të tjera të mla për endimor, ndërsa nga njëjarjet politike në Gjermani të them se në të, të do të mbahen zgjedit në dy lande shumë të rëndësishme, ku jetojt edhe shumë shqiptarë, pra në Bavari dhe në Hesen, ku do të votohet me datën 8 8.8. Po e theksoj ekstra, sepse do të jetë shumë interesante për shumë të shiet se si në fakt do të pozicionohen dhe si do të kaloj partit në pushtet, sepse qytetarët në Gjermani i kohët e fundit kanë qenë dhe janë buku shumë të paknaqur me punën e qeveris, janë të paknaqur me gjendjen ekonomike, me qështjen e refugjatve dhe migrantve e tjirë e tjirë. Këto e prapë në që të dashur ndryshimet që priten në të tërë dhe informacionet kryesore që të të trajtojmë gjatë këti muaj. Nëse ju keni edhe ndonjë ide, apo keni ndonjë propozim për tema, apo keni ndonjë komend, naturisht që kanalet e mje janë gjithmonë të hapura dhe jeni të mirëzahur dhe mos harroni të abonoheni në kanalet e mia dhe të shpërndani këto informacione sepse vërtet më duken me interes. Ndërsa unë ju falenderoj shumë nga zemra dhe ju përshëndes kudo që jeni. Shihemi së shpejti me informacione të reja, me informacione të tjera shumë më konkrete pra nga temat që i përmenda pak më lart. Mirupafshim.